Meri, topi lart me kokë. Teuta mori një fitore mjaft të rëndësishme në transfer ndaj Ignatias. Goli Sherif Kallakut ishte mjaftueshëm që Dursakët të merrnin 3 pikët në një takim mjaft të luftuar. Në pjesën e parë të lojës, ekipi drejtuar nga Guga Shmagani u shfaq me kërkues, por nuk arritën të shfrytëzojnë rastet e shumta që u paraqitën, ndërsa Teuta tregoi shumë pak nga forma e skuadrës që fitoi titullin kampion. Në fraksionin e dytë të lojës pamje panoramë krejt ndryshe, nga ajo e 45 minutave të para, ku djemtë e Detit u shfruan më tepër presion, e si rjedhoi morën frytet lojës së mirë në minutën e 79, fal golit të Kallakut nga pika e bardhë e penaltisë. Me anë të fitores në Egnatia Arena, Teuta ngjitet provizorisht në vendin e dytë me 11 pikë. Edhe sfida paralele mes Kastriotit dhe Laçit u mbyll me rezultatin minimal 1-0, teksa Kurbinasit regjistruan triumfin e parë në këtë sezon. Kryefjalë e takimit ishte padyshim agresiviteti dhe përpjekjet e shumta nga të dyja palët, por në fund Laçi u tregua më cinik, duke rrëmbyer 3 pikët nëpërmjet golit të mentor Mazrekajt në minutën e 72, ku përfitoi maksimalisht nga pakujdesia në zonën mbrojtësave Krutan. Fal kësaj fitore e Bardhezi dali nga zona e ftohtë dhe rigjen sërish shqetësinë. Një top që duket pa pretendime, që më dalin këtu